Në vend që të ankohen se nuk kanë ku të gjejnë parat dhe në vend që të pinë kafe gjithë ditën, të rinj duhet të fillojnë të mendojnë për hapjen e bizneseve. Këshilla vjen nga ekspertët, ndërkaq që Ministria e Ekonomisë thonë se ka fonde për mbështetje. Për buxhetin e vitit 2011 do të ndahen 4.7 milion euro për mbështetjen e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Nuk kanë ku të gjejnë para. Për ta, korrupsioni është pengesë për të hapur firmë, por megjithatë të rinjt në Maqedoni duhet të fillojnë të mendojnë për bizneset e tyre, në vend që të presin punësime shtetërore dhe të pinë kafe. Ky është mesazhi i javës së veprimtarisë sipërmarrëse. Organizatorët e së cilës thonë se do duhet të investohet shumë edhe në ndryshimin e mentalitetit që tani për tani pengon zhvillimin e kulturës së veprimtarisë sipërmarrëse. Do të thotë se nuk ka burime alternative të financimit, fonde nuk ekzistojnë. Mirë po, kjo nuk do të thotë se duhet të qëndrojnë duar kryq, të përpiqen të bëjnë diçka, nëse kanë ide të mira apo propozime me vend, pse jo? Ministri i Ekonomisë konsideron se kultura e veprimtarisë sipërmarrëse tashmë po zhvillohet. Si argument ai përmendi faktin se firmat e vogla dhe të mesme po realizojnë mbi 50% të prodhimit vendor bruto dhe punësojnë rreth 80% të numrit të përgjithshëm të punëtorëve në vend. Megjithatë, për vitin e ardhshëm, ministri Besimi premtoi se shteti me buxhetin e madh prej 2.6 miliard eurosh do t'jap mbështetjen e këtij sektori me 4.7 milion euro. Ai këshilloi të rinjt se ku mund të kërkojnë para. Gjithsesi që këto mjete në veten nuk do të jenë të mjaftueshme për krahjen e vogla të mesme, nëse nuk kemi parasysh edhe segmente tjera siç janë kreditimi nga Banka Evropiane për investime dhe forma tjera që ne realizojmë në bashkëpunim me institucione tjera donatore që përkrahin zhvillimin ekonomik të vendit. Ndërkaq sipas kërkimit të fundit lidhur me shprehi dhe perceptimet për korrupsionin të fondacionit YES, 95% e të rinjve në Maqedoni konsiderojnë se korrupsioni për ta është një pengesë e madhe për fillimin e biznesit të tyre. Rreth 60% e tyre konsiderojnë se biznesi është i pafuqishëm kundër korrupsionit, por gjysma do të paguanin një farë forme mitmarrje për të kaluar më mirë.